fshish i qytetit të Skënderajt humbush në mbrëmje në sapramtes. Kjo për të hapur organizimin një mujor ditët e diasporës. Don Gjoni si Drenecas ishtë artisti i parë që nisi këtë maraton një mujore. Në të arritur në skin, a e ndezi atmosferën. Sigurisht, interesimi për të por nga ofër, repartistin ishte shumë i madhë. A ne ajni krenor që është dëngjone ju? Po, po, shumë. Krenor jem gjithësysh. A me kone i këngëtor tjetër son të ajshit? Ja, më shfa. Jam i komunës Dronosin, që që jem pjesë të Drenizës. Bashk vendas me dëngjone, na? Jem bashk vendas. E një unë, po jo që është mjetë, më thonë është gjënohë pak mare, kështë që... A je krenor që dëngjone ka dollë për juve? Gjithmonë. Është pjesë e jona, kështu që normal që jemi edhe krenor që ka dorë vendin. Do pas kona e këngëtar tjetër son, ta kisha orë dhe veç për dole. Nuk besoj që kisha orë për dikant tjetër, kom pos qef me po live, kështu që për që të asy edhe komor. Se nuk ka pos rosti hera të tjera me po, kështu që për që të asy e gati ma shumë komor. Në Skënderaj duke se i madhe i vogël, i din të gjitha këngët e Don Gjonit, ata bashk me këngëtarin, këndonin e valzonin pa u ndalur. Pas performancës së Don Gjonit, qytetarët u shprehen krenar që ai rrjet nga vendi tyre. A më kalëton që një të kalu? Recit. Allaj, super. A ju pëlqej performancët Don Gjonit? Po, super. E ka hold. A e në krenar që është Don Gjonit Drenicës, ej? Po. A pjo pëlqen kjo muzika? Po, qysh, ja. Betë. Po, e këtë knoqën, të rritë, jemi edhe në të knoqën. Të rritë, bëdë. A njëhë një të nxonin? Të nxonin, ja kemi një zonin. Ja, njëhë të nxonin. Po, mirë. A jo pëlqen që shkratë? Po, po, mirë, shumë. A ka pëlqy të nxonin? Shumë, një unë mo. A je të në Kosovë, a je për joshtë? Për joshtë. Shuar rëndësie ka për juve më po këtë organizim? Valohu i këgja shumë, shumë e mirë. Mirë shumë, atmosfere mirë. A je në diaspora për këto? Jo, këtë në Kosovë. A jo pëlqej performancët të në gjore? Po, shumë, shumë mirë. A ngoni kështë vazhdimisht, a veç sonë? Po, zdoherë, zdoherë. A jeni Drenicës? Po, Drenicës, bakë. So, jeni të ljumë të rjo që ka dollë të në gjore e pe Drenicës? Po, shumë, shumë jeni, a tjumë të rjo. E festa në Skënderaj i vazhdoj, deri pas mesnatës.